Është një ditë e zakonshme vere ku në bibliotekën Marin Barleti nuk gjen shumë lexues. Shkak për këtë janë sigurisht temperaturat e larta dhe mungesa infrastrukturës, se i përket kushteve të krijuara në ambientet brenda në bibliotekë. Megjithatë, po ti edhe është një sy skedarve të personave që kanë frekuentuar, numri lexuesve e kalon 50-ën vetëm për një javë. Kjo tregon se shkodranët lexojnë, por këtë sezon librin e kanë marrë me vete në shtëpi apo në plazh, aty ku janë duke pushuar. Unë vi për gjithë ditë, nga që shofë se nuk po i lexon kush, që i duhet një jetë po i lexojmë nga që vrasim kohën. Nuk mundet asë njëherë njeri unë jetë me i kryu të tëra kushtet. 1120 lexues është numri personave që kanë frekuentuar këtë vit bibliotekën e Shkodrës Marin Barleti. Një numër ky relativisht i lartë, pasi jemi vetëm në gjysmën e parë të vitit. Leximi këtu në bibliotekën tonë frekuentohet shumë rregullisht, domethënë nuk ka se ka rënje. Tash është edhe koha e plazhit, ato librat i marrin plazh, biles nga një herë me këtë shoqëtor po çka kemi armin tonë këtu xhejt me më libra, po na aty na terapi librin domethënë, nuk mund trim, edhe bëjmë plazh edhe lexojmë librat. Libri është ushqimi i shpirtit që me sa duket nuk njeh sezon. Është gjithnjë i pranishëm në jetën e atyre që janë mësuar të mos e ndajnë nga vetja asnjëherë.